Kam dalë sot një takim me besimtarët për dy festa që kemi në këto ditë. Është 22 marsi që Sultan Novruzi dhe në datë 23 fillon muaj i Ramazanit, muaj i gjerimit. Desha që nërmjet kësaj video të shpreh disa konsideratat mijat për të dy lloj festash, për të bërë sqarimin më mirë të atyre që do t'i festojnë. E, këto festa janë për muslimanët, por ka dhe të krishterë, të religionet të tira të cilët i respektojnë, si që është rasti i Sultan Novruzit. Që është Sultan Novruzi? Sultan do thotë mbret. Novruz do thotë ditë e re. Është mbreti i ditës e re. Dhe 22 marsi shënon ditën e re, sepse dita është e barabartë me natën. Madje, kjo ditë mund të quhet edhe vit i ri. Stinët janë darë pranvera, vera, bjeshta, dimri, fillojnë me marsin, mas prill maj, pranvera, qeshor korri gusht, shtator të ndor dhe ndor dhjetor janar shkurt. Kështu që në këtë kuptim, kalendar hinor është ai që përcakton edhe stinët, edhe dimrin dhe verën. 22 marsi tregon që dimri ja lëvendin pranverës, ja lëvendin diellit. Gjallërohet çdo gjë, gjallëron kafshët, gjallëron njeriu, gjallëron gjelbërimi, lëviz çdo gjë dhe në mars, madje bëhet edhe ndrrimi i gjakut njeriu. Kështu që kjo është një fest pagane që këtë e festoi të gjithë, por ka një veçori. Në muajin mars ka lindur Adami ose Adami siç thonë krishterët. Dhe po në mars ka lindur Imam Aliu. Pra tani festa na mbetën një karakter fetar. Në 22 mars lindi Imam Aliu, që është njëri nga sahabët ose shokët e profetit Muhammed. Se profeti Muhammed për dini kishte katër shokë besnik të tija, Ebu Bekrin, Ymerin, Osmanin dhe Aliun. Aliun përveç se kishte nipin e tija, e pati edhe dhëndër. Pra gruaja e Aliut është vajza e profetit Muhammed. Dhe ata që e respektojnë Aliun, e respektojnë si trashëgimtar në ana e gruas tija që është e profetit Muhammed. Po jo se minimizojnë ose lënë errësirë personalitetet e tjera. Kështu që në këtë kuptim ka pasur edhe ka edhe keq kuptime në marrëdhëniet me ata që besojnë atë Ebu Bekrin, besojnë Imam Aliun. Kjo nuk do të na bëjë neve që ta mbivlerësojmë një figurë përpara Allahut që është krijuesi jon, përpara profetit Muhammed që është i dërguari i fundit i gjithë profetëve. Dhe në kuptimin që 22 lindi Aliu, më ishte 5 juve emri. Atëherë të qetë e festojmë 22 dhe populli thjesht e festojmë datë 25. Të gjithë therrin nga një kurban, të gjithë bëjnë mish, bëjnë ashtu. Edhe është ditë gëzimi, sepse në këtë kohë lindë dielli, lindë gjallëria, merë gjithë natyra, merë një zhvillim. Në këtë kuptim, them që Sultan Novruzi u gjetë të gëzuar të gjithë juve që të ta festoni, të gjithë varfër të pasur, të gjithë moshat e të gjithë besimet kanë të drejtë që ta festojmë. Në Elbasan bëhet dita e verës që quhet 14 marsi, por fillon me pranverën, fakti e cila është paraprin ardhin e verës. Unë këtë fest i uroj gjithë besimtarëve të gëzuar e për shumë vjet, Zoti ju prut mbarësinë shtëpi tuaj. Tani kemi muajin e Ramazanit. Muaji i Ramazanit, muaji i agjërimit, fillon datën 23 dhe përfundon në datën 21 të muajit të ardhshëm. Është dita e Bayramit, gjithmonë fest. Tani ç'është agjërim? Agjërim thotë ndalim. Do thotë kufizim. Kufizim çfarë? Kufizim në të ngrënë, po dhe kufizim në anë morale. Në qo se shprejmë për anën fiziologike, vlerat e agjerimit janë të larta. Më dje në kohët e lashta, shumë sëmundje kuroshi me anë të agjerimit, me anë të perizit, me anë të dietës që e shpjegojnë në dietologët. Edhe është një funksion që e kërkon në organizmin se zbën. Shikoni sot se shbëjnë të rritje të rejat, për të ruajtur linjat, është në kuptim për bukurinë, pra është bukuria e shëndetit në radhë të parë. Prandaj agjerimi ka vlera fiziologjike, po ka dhe vlera shpirtërore.
Pse ka vlera shpirtërore? Që janë këto vlera shpirtërore? Njërën e bën më fistik, njërën e bën më të dashur, e bën më të qetë, që ajtë mos të gjë nga goja ti fjalë fysje, ofenduse, të di të respektojë njeriun edhe drejtat e njeriut, janë deri atje ku preken të interesat e tjetrit. Në këtë kuptim i kultivon edhe agjërimi. Madje po ta shkojmë në anën fiziologjike, një njeri që është shumë i shëndetshëm, është më i privuar që do smuret më kollaj. Shpejt, më shpejt, pse? Ende gjakut tia janë mbushur me yndyrna. Edhe dhjamosja e tjera është e dëmshme. Në këtë kuptim, agjërimi, po si fillon agjërimi? Agjërimi është ndarja e kohës së ngrënies, edhe në hapësirë në kohë, është 8 deri 12 orë. Gjatë sa kohë çfarë ndodh? Bëhet metabolizmi në organizëm, fillon njeriu kur të merr uria, ai fillon të konsumojë dhjamrat, të konsumojë yndyrnat e trupit, edhe vjen parametra. Pra, ham në mëngjes në orën 4-4 gjysë të mëngjesit, edhe pasaj deri në darkë sa të hyjë dielli, në orën 8-8 gjysëm, që të hajë darka që i thonë iftar i thonë në mëngjes, syhyr i thonë natë në mëngjes, i thonë syhyr, dhe iftar ishtë në darkë. Ka disa regula të ushqyërit. Po cilat janë këto regula dhe çfarë ushqimi duhet ham? Të gjitha ushqimet që ham gjatë gjithë kohës, gjatë gjithë vitit, edhe ato janë të këshillueshme, por larg yndyrnave, larg gjërave me peshë të rënd që nuk i bëjmë me njeriu, madje të gjithë ata vetë njerëz që kanë provuar në organizmin e tyre që filan ushqim nuk të mirë, duhet ta zbatojë këtë dietë të tij. Por ngrënia me karar, sepse dietologët thonë që ngreu nga sofra pa u ngopur. Mbi ngopja të jep dhjamosje. Ngrënia në darkën të jep dhjamosje. Prandaj këto ndahen edhe specifikohen. Është e këshillueshme nga profeti Muhammed, hëngra e syhyrit, a e mëngjesit, edhe gjatë gjithë ditës pasaj as kafe nuk pi, as ujë nuk pi, vjen darka dhe e qel. Kjo quhet qelja. Dhe qelja do të ketë me kujdes. Sepse me që ke qëntër ditë pa ngrënë edhe ke një uri, fillon edhe me babzi, fillon me njerë. Do të pish një gotë ujë të ngrohët, ose një pak qumësht të ngrohët, dhe pasaja me pak bukë po do shërin biskot, dhe mbas në një ore të hash darkën, në mënyrë që të tëra vaktet që kishje gjatë gjithë jetës të stënde, mëngjezi dreka dhe darka, të mos ngelen si rritën, të ngelen që të reja. Ashtu. Në këtë kuptim tani, të tërë njerëzit agjerojnë, por janë 30 ditë këto. Po këshillohet që mund mos agjerosh 30 ditët, e cakton 10 ditë qire parë, ose 10 ditë qire dytë, ose 10 qire tretë, ose në fund fundit, në qose nuk e mundësi, e lë për natë e kadrit. Që është natë e kadrit? Natë e kadrit zbriti Kurani për herë të parë. Edhe si vjetë, natë e kadrit është në datën, është në datën 17, do në 16 mbas dite, kur kalon ora 12, regjës 17 me kalendarin orë. Pra natën 16 duke gri, 17 është natë e kadrit. Ajo natë, thot profeti, është sa 30 muaj të bëhet sevap, të bëhet të shkrojt sevap të këzoti. Gjatë sa kohë, jepet sadaka, jepet limosh për njëzve dhe varfër. Kjo i bënd të barazohet si pasuri dhe i varfëri, si mbreti edhe punëtor një thjeshtë, për para Allahut janë të përullur dhe në ditë të agjerimit. Tregon një histori, profeti Muhammed, që një grua, që ishte afër shtëpisë tija, kishte në shërbyse edhe atë ditë e shau e ofendoi aq rënd sa se ke idenë. Mbas gjysmore vjen për vizitë në shtëpinë e profetit. Qirasin atë zonjë, tha. Jo, tha, unë jam e gjërushme, nuk ha tani, do ha në darkë. Hajde këtu, i tha. E peç bre para në gjysmore me atë punojësin, me atë punëtorën tënde. Po qëfar ke ndaluar ti? Ti në qofë se e ndalon ushqimin për urin tënde. Pse nuk ndalon gojën? Se nuk ndalon veset e liga. Pra ndaj në këtë periud, këshillot që njëriu të jetë i urtë. Edhe nuk është qëllim vetë vetë e vetë muajtë Ramazanit, por njëriu të edukot gjatë gjithë jetës, të jetë mirë sepse thot edhe edukata e zbukëron njëriu. Atëre duhet të shikojmë që ta kemi me të ullë të zërin, ta kemi me edukatë që aji të marrë dhe të nëzërë. Sepse gjithë një, i madhi, më i mënqëri, më i zgjuari, më i shkolluari, ka detyrime ndaj atë tjetit që e quan veten më të ullët. Por në këtë kuptim, them që është agjerimi ai që i përforcon këto ndjenja. Unë ju uroj të gjithëve juve që do të agjironi. Agjerim të mbarë, Zoti ju shkruaj sevap, ta bëni në emër të Allahut, në emër të Zotit dhe për shëndetin tuaj, sepse shëndetin
Allahu e ka dhënë amanet njeriu. Mbroni shëndetin tuaj, mbrondja ambientin edhe tokën tuaj. Prandaj shëndetin ton e kemi amanet nga Zoti dhe duhet ta ruajmë. U regjistrov sevap agjerimi i muajit Ramazanit edhe Sultan Novruzi, ju faleminderit të gjithëve edhe fëmijët që keni jashtë shtetit, Zoti t'i ruaj, të na kthejnë me shëndet, plekët e plakat të kalojnë mirë edhe ata që janë smur, Zoti t'u lehtësoj sëmundjen e tyre. Zoti dhe një paqe botërore edhe një paqe sociale në Shqipëri, që kemi një unitet midis neve edhe midis regioneve të tjera. Ju faleminderit.